أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريمت ذلا دريمت إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات وسلامة أدرقين محمد عليه الصلاة والسلام باشا ذمشير عزوتي جل وعلا چون بيتا familjen e ti, shokët e ti, sinqert, edhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuar agjërues dhe agjëruese, jemi në ligjratën e radhës të ciklit i ligjratave meditime kuranore. Jemi në ligjratën e radhës tek meditimi i surës El Mutaffifin, sure e cila trajton disa sekuenca kryesore dhe kësaj radhe pak më në detaje të cilat sekuenca kanë bëjnë me ditën e gjykimit. Sekuencat të cilat kanë bëjnë lidhje me daljen para madrisa Allahut Azze u Gjell për të thonë logari si i miri ashtu edhe i keqi. Zatën nga drejtësia e ti absolute subhanahu wa ta'ala e ka bërë që të ketë ditë logaris që të dalohet i miri nga i keqi, që të dalohet vepër miri nga vepër ligje, që të dalohet a i cilje ka trajtu Ramazanin si shans për t'i përmisu raportet ma Allahun Azza wa Jall, dhe a i cilje ka trajtuar Ramazanin si një nga muajt e zakonshëm të jetës e ti, nga ditët dhe netët e zakonshme të jetës e ti. Thjesht ky njeri nuk e ka pas dert islamin e asë rrugën e Allahut Azza wa Jall. Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë sure në ka të reguar se kriminelet, zulumqarët, ata që bojnë keq, do të futen në gjehnem, i cilë është ingusht, si loj burgu ingusht. Në këtë dunja njerëzit kryejnë vepra penale dhe dënohen me dënime të cilat i kam para pa ligjet njerëzore, e që shpesher këto ligje bijendesh me ligjet Allahut Azze o Gjell. Si të qoftë, në këtë dunja, çfarë do lloj krimi që bën njeriu, mund të futet në burg, të mbetet aty kohë të gjatë, mirë po, burgu i ahiretit, futja në xhehenem në ahiret, nuk ka, apo nuk krahasohet me këtë botë, për shkak se, wala adhabu l-akhirati ashaddu wa abqa, ka thënë Allahu Azza wa Jalla në surën Taha, kurse sa i përket dënimit të ahiretit, është ashaddu, është shumë më i fuqishëm, është shumë më i fortë se dënimi i dunjas, u e bëka edhe është i përhershëm. Andaj e cili des pa iman, a i cili vdes në kufur, në shirk, a i ka me hinë gjehnem, edhe khalidin e fiha, e bada, aty ka me qëndru përgjithmon, ndërsa në burgjet e dunjas, mundësh me gjithë njëfsi, mundësh me borë i shfet, ose e thënë shkurt, do t'i vjen një ditë fundi i burgu tënd, apo burgimi tënd, prapse prap, mirë po në ahiret, po vdes njeriu, pa iman, me shirk dhe kufur, leta dije që ka me ufud në gjehnem, në një dënim, në të cilin dënim, nuk ka kur për të dal nga i dënim i përhershëm Allah i në rujt. Nuk raso dënimi ahiretit me dënimin e kësaj bote. Andaj Zoti Gjellewala e ka bërë ligj që të mirët më sprovu në dunja. Thjesht që shkarë në hadith vërtet e dunja si gjënul mu'mini, më gjënë në tull kefir, dunjaja është burgu i besimtarit dhe gjeneti i jo besimtarit. I dhe ashtu Allahu Azza wa Jall ka të regu se të gjitha ta të cilët kanë bo hejgare, o thot me besimtarët sa kanë qenë në këtë dunja, kam arë koha dhe momenti që këta besimtarë, të cilët jam përqeshën nga idhujtarët, të vjen edhe këtyra radha dhe dhe thot të ti nënçmuajnë ata, si që i kanë nënçmu njerëzit sa kanë qenë në këtë dunja. Gjithashtu prej dobive që i kanë shkoqit ulemaja duke meditu këtë sure është se natyra njerëzore, e cila natyrë është që gabon njeriu.
Mirë po, janë disa gabime të cilat nuk i përkasin njeriu që e beson Zotin lirshëm. Janë disa gabime të cilat ai cili ka iman nuk mundet me i bo, ani pse joshet nga nefsi, epshi, nga shejtani i mallkuar. Por ky njeri kur e din që ka një Zot që e sheh, turprohet para madhrisë e tij, merron në këtë mëkat. Mirë po megjithatë, Allahu Azza wa Jall prapë ka lënë derën qel që të penduat ai cili ka bëu gjuna. Nga se për pos që kemi mundësi me hin hak Allahu Azza wa Jall, raportet me Zotin Xheluala, kemi mundësi që me hin hak edhe njerëzve, raport me krijesat e Allahut Azza wa Jall. Dhe hyrja në hak është në shumë aspekte, në shumë lloje, e prej tyre hyrja në hak në peshë edhe matje. Sidomos kur e gjem një njeri i cili është i sinqert, nuk i lyp llogari prej neve, nuk i kupton këto punë dhe mundohemi ta keqpërdorim sinqeritetin e tij, mundohen njerëzit që ta keqpërdorin mosdijen e tij, ignorancën e tij në këtë aspekt, edhe çka bëjnë hile në peshë edhe bëjnë hile në matje. Allahu Azza wa Jall ne ka bërë me dije gjithashtu në këtë sure që imani në takimin me Allahun Azza wa Jall dhe ditën e gjykimit, pra se kemi me dalë para madhërisë të Xhellahu Ala për të dhënë llogari, është kushti i besimit, po njëkohësisht është kushti kryesor prej kushteve më kryesore për të pajisur njeriu me takva, devotshmëri dhe me frikë respekt ndaj Allahut Azza wa Jall, për të kuptuar një herë mirë që njeriu nuk bën hile në peshë dhe matje, jo pse i tutet filanit dhe alanit, jo pse i tutet dështimet në biznes, por pse një gjë të tillë e ka ndalu Allahu Azza wa Jall dhe ka thënë që është cilësi e jo besimtarve dhe Allahu e shef ata duke bërë këtë hile. Kjo është arsyeja pse muslimani nuk e bën një gjë të tillë, nga se me qenë i devotshëm, me përmes agjërimit, përmes namazit, edhe me i bo këto hile nuk shkojnë dyjat me një vend. Për të syje, muslimani krejt haramet që nuk i vepron dhe lërguat për tyre, e ka synimin real edhe final ta kënaqë Allahun Azza wa Jall dhe po lërguam nga ky mëkat, jo që nuk po muj me bo, jo që po i tuta filarit, por e kom një Zot i cili shet çdo gjë, i cili din çdo gjë, subhanahu wa taala, dhe e kom një Zot i cili pra është i patmeta, subhanahu wa taala. Gjithashtu besimtari e beson fuqishëm që e ka një Zot që shef çdo gjë. Dhe një gjë e tillë njëkohësisht e obligon besimtarin që të jetë i drejtë në çdo aspekt. Në këtë rast jetë i drejtë edhe në biznesin e tij, në peshë dhe matje, qoftë me klientët apo me ortakët në biznes. Gjithashtu besimtari e ka të ndaluar që me hin hak vllaut të tij. Dhe kjo hyrje në hak bëhet në shumë aspekte, prej aspekteve është me i bohile në peshë dhe matje. Andaj, çka do të thuash Allahut Azza wa Jall, kur Allahu të lajmëroj kashivllahut ton se i ke bërë hile në peshë edhe matje. Allahu Azza wa Jall gjithashtu na tregon për këtë ditë gjigante, se është ditë e frikshme e madhe, ajo është dita e takimit me Allahun Azza wa Jall, dita para daljes madhrisë së Zotit Xhelewala. Për ta syë Allahu kalon këtë ditë me dallu të mirin nga i keqi dhe e kalon këtë ditë që ko dalmi para ati subhanu wa ta'ala me u dalu dhe thot a i cili ju katut Zotit dhe a i cili nuk u katut Allahut Azze wa Jell. Allahu Azze wa Jell ka tregu për librin si gjin që është liber në një vend të ngusht kun te do të futen gjehneblit për të shiku veprat e tyre të liga të këqia nga thmeri i madh, nga terri i madh, nga ngushtësia e madhe ata të merruhen. Një njeri që është në burg, kur i thuat ati që sot do të vendosesh në qeli, para mendoni qëfar gjendje do tjetë a njeri aspektin e emocioneve, qëfar frike do të ndjej ende pashkuna atë vend, edhepse ka dëgjuar për vendin në fjalë dhe për të merët që përjeton njeri unë te, mirë po vetëm se i vjen lajmi që do tjetë tashmë banor i ati vendi, ki njeri ka mundësi edhe me vdek prej skeqi dhe nga frika. E ditën e gjykimit, a nuk e mendojmë që në vend të ngusht do të futen vepër ligët, vepër atyre, do
do të të vendosur aty dhe do të japin llogari para madhisë Allahut Azze o Gjell. Allahu Azze o Gjell në ka argumentu e ve vërtetu paluhatshëm se ky vend do thot është vendet e cilin do të futen gjithë ata të cilët pra kanë bo hile në peshë dhe matje dhe një kosisht një gjithë tjil është që njerëzit e cilët e kanë kundështu Kur'anin, ata jonë e ledhine ju këtë dhibun e biumi din, jonë ata të cilët e kanë muhu dalin për Madrisa Allah të Zëllel, dhe përshka këti muhimi, ata i dhëmë përparsi, do thot moralit keq para moralit mirë, i dhëmë përparsi haramit para halalit, i dhëmë përparsi gjireve të uryra, para gjireve të pëlqyra, thjesht i kanë dhëmë përparsi gjireve majtë të majtës të së keqës, para gjirave të së djathës, të së mirës. Dhe përshkak se i kanë dhëmë për parësi këtyre gjirave se ka qenë e dunjan, atëra do t'jenë nga mojta edhe nese para Allah Azza wa Jall në një vend të ngusht, të të mërshëm, të artë, ku në atë vend njëri u friksua vetëm se me paramendu vendin e tilë, e le mu me qenë banor i ati vendi. Gjithashtu Allah Azza wa Jall në ka të regu që zemra njëriut ersuat, ngursuat, drynoset, plëhroset edhe shkatruat. Kush është që e bon njëri unë që ta ketë zemrën e tilë të ngurt, jo në gjunahet shkashet dhe sebebet kresore. Pra, dhe gjunahet maj malë, kuptohet shirku, kufri e pasaj edhe gjunahet e tjera. Allahu për derisa ka cek kërcenim me gjehnem e para, e dyta, ka cek se do të vendosën emrat e këtyre në sigjin, në emrin e banuat të gjëhnemit, jep me kuptu që nuk ka hajgare me peshë dhe matje. Osh prej më katëve të mdha, pa dyshim edhe se do t'jap njeriu llogari para madhisë Allahut Azze wa Gjell. Pastaj, atë të cilët jënë zullum qarë, si kanë mundësi me dalë me pa Zotin Gjellewala në sërvdesin e këtë zullum? Qëfar kanë mi thonë Zotit, do të privohen nga një gjithë il Allahin arujt. Allahu Azze gjithashtu të regon që Zotit Gjellewala është mbikëqyrësi, mbreti, mbizotrusi i çdo gjëje, i të gjitha krijesave dhe çdo gjë lëviz nën urdhin e Zotit Gjellewala. Ata të cilët i kanë dhonë për parësi halalit, që sot do bëhet vështirë me jetu më halal, i kanë dhonë për parësi asoj që është e pak po është halal, ata do t'jenë të krenuar nesur për Allahut Azze Gjell, do t'jenë të lumtur, dhe Allahu do t'i begatoj me shumë të mira. Edhe kupola edhe kajmaku i të mirave, është se ata do të munden të shohin fityrën e ndryshme dhe të bekuar të Allahut Azze wa Gjell. Gjithashtu Allahu Azze wa Gjell të regon që ata që do të futen në gjehnem, nga ta gjitha anët do t'jen të rrethuar me zjarë. Dhe nuk kanë kahë të ikin, nuk kanë kahë të jambojnë, të shmë është kryer kjo punë, që ata do t'jenë gjehnem li. Dhe përshkak se i qështje, ata do të të merruhen edhe më shumë. Këthehen djathas gjehnem, këthehen majtas zjarë, këthehen para zjarë, këthehen mrapa zjarë, nga të gjitha anë të rrethuar nga një zjarë i tjilë. Parëmëndoa inderuar a gjuzë dhe a gjuzëse. Në këtë dunjo, Allah i në rujtë, më të dje kështëpia, jenë dhomën e fjeqës, dhe nuk je kahë të dalësh. Shfar të rishtimi ka mundësi me përjetu njëri unë këto moment. Po në gjëhenem, do një kjoj mëzë që ka me ta fikë duk është në zjarë fikës. Me ndimë në zotë zjarë, po në gjëhenem Allahu se fikë. Ka kemi janë bajtë, aty do tjetosh. Ndësi e madhe, frike madhe, të meri madhe, ngusi e madhe, teri madhe, ka me shku. Si ka mundësi njëri me logikë shëndoshë, për 1 kg domate, patate, 10 kg, 1 gram, me hinë gjëhnem, edhe me përjetu i gjithë këtë merë, për 50 cent një euro më shtetë, la ilaha illallah. Shiko ka njerë njeri, shfar grade bje, shfar pozite bje, Allahu Azza wa Jall ka kriju grade të lartë njeri, pozit të lartë, çmushme, por njeri ju përshka këllakmis për këtë botë, bjen në grade më të ullë të mushme Allah në rrëtë. Mosë të lëro vetën a gjëru zë a gjëru se ndëruar, me ranë këtë gratë, edhe mu më ashtu,
edhe me bo këtë haram të cilin e ka ndalu Allahu Azze o Gjell. Gjithashtu, kanë thënë djetarët që Allahu Azze o Gjell e bën që njerëzit e tilë që futën në gjëhnem me eshju denimin e gjëhnemit dhe kjo denim mos më mjaftu vetëm në trupat e tyre, por kjo denim me depërtu edhe në zemrën e tyre. Ose jarë mi të mërshu, e djekë trupin e njeriut, por edhe djekë edhe zemrën. Pse? Se zemrë është motori njeriut, dhe ajo i ka dhënë sinjalet menjes, pasaj ajo menja gjymtyrëve me fut në praktikë këtë gjuna dhe këtë haram. Andaj zemra, që shkohen në hadith vërtet, nëse është e shëndosh, do tjetë i shëndosh i të trupi. Për ndryshe, nëse zemra devion, ersohet, ersohet, shturët, ka me deviju dhe ka mu ersu i të trupi. Këtë mos ja lejo vetës, a gjuza, a gjurua se ndërruar. Nga se nëse vjen ke gjendje, tashmë kje zemrë është ndryshkur, është ersuar dhe nuk ka hajrë prej zemrës në fjallë. Gjithashtu, kanë thënë ulemaja, metodologjia kuranore në besim në punë të mira është që Allahu ka përgatit dhe ka cek dy gjëra paralel. Çështja e parë është nxitja, joshja dhe do thotë çështja e dytë është tërheqja e vërejtjes dhe përgëzimi dhe kërcënimi. Për të treguar që njerëzit ose kanë më kërcënu, ose kanë më përgëzu, ose kanë më josh, ose kanë më tërhek vërejtja. Që ka thonë për jazëm, in ene illa në dhiru o veshir. Une nuk jom diçka tjetër, pos që Allahum ka dërgu mua tjem në dhirë tërheqës i vërejtjës, që ka dalë ojë njerës, mos boni shirkë, mos boni hilën, pesh dhe matje, unë e dhirë, ose në dhirë o beshirë, do thotë unë jam të heqë veqët dhe përgëzuës. O ju njerës, të lumi ty që boni sabër me tu ma halal, të lumi ty që i benin sishtë dhe Allah të azogel, të lumi ty që i veprone këtë punë edhe atë punë. Andaj ka arë me këtë gjyrë dy gjyra. Edhe pika mesen me mesajin e ti, o dhe paralel Allahu i ka cek në libën e ti në Koranin famlartë. Gjithashtu Allahu azogel ka të regu që atat të cilët kanë pozit të lartë e Zotit, dveçant, të zgjedhurit e ti, idealistët, shoqia ideale, jonë ata që do t'i jepet libri nga dora e djathtë edhe do t'jenë të regjistruar në një vend, i cili është vend i lartë e bërar, dhe është vend të cilin Allahu Azogjel e ka bërë, do thotë, special për ata njerës, është libër, do thotë, i cili, do thotë, është i ruajtur nga me leket dhe do të gjelluara dhe aty janë të shënuar emrat e njerëzve fatlum të sukses shumë. I dhe ashtu Allahu Azogjel ka tregu që të mira që Zotë Gjelluara ja jep njerëzve të mirë në dunjo nuk rason kur dhe asë njerë në ahiret. Për shkak se të mirët ahiretit janë të pafundme, kanë fillim dhe s'kanë barim. Dhe kupolla ka i mako është shikimin e fityrën e Allahut Azogjel, andaj duhet që njerëzit të garojnë ata të cilët do thot kanë ëndje dhe synojnë këto shpërblime të mëdha nga Zoti Gjallëuara, të cilat shpërblime i ka përgatitur Allahu Azza wa Jall enkas për ata të cilët i nështruan Zotit Gjallëuara. Normalisht Allahu Subhanahu wa Taala ka treguar që i dhujtarët kanë me kërku do thot më u kthyn mbrapa. Mirë po, këthimi do të muhohet atyre, edhe do të fillojnë me bu kërkesa, dhe gjitha të do të thotë atyre, inë në ku me këthun. Dhe thotë, ju do tjeni për gjithmon këtu, i këse u fije, vële aty ke limon. Dhe thotë, të rusni aty, mos folni. Dhe thotë, nga se gjithë gjë për juve, kam beru, Allah në rujtë, dhe pasë Allah vazhë të regonë që, inë në kene fari, ku minë i badi, jekullu në rabbena, amena, feu, filena, u rahamna, më të khairu, rahimin. Ka pas njerës që ka njëtu me juve dunja, të se të kanë qenë feriq, një pjesë e njerëzën nga mesi juaj, pak. Dhe ata kanë bo dua, duke thonë Allah na falë, na mëshiro, nga se jetë tje më i mëshirëshmi i mëshiruazve, fëtë të khautu mu më sikhrijen, hëtë e nësau këmë dhikri, o këmë të minu të të hakun. Thotë, kërë i kënë dhe gjuë, ata të ullu të kështu, të përgjëru para me e kështu,
ju e kini marrë si në hegare, që e këta, që e këta për përta, që e këta përqojnë durë këta, kini bu hegare ma ta. Dërisa, kjo hegare e madhe, ju ka bo juve që të haroni se e keni një zot që ju shë, ju dëgjon, ju merë logari. Kini haru me më kujtu mu edhe me më përmend, edhe kini vazhdu të i nëshmu dhe të bu hegare me ata. Inni gjithajtu humuljehu me bima sabru e në humul fejzun. Dhe unë sot i shpëblej ata me shpëllime maramense përshka kësa të kam bu sabr. Ani pëse ju kini nëshmu, ani pëse kini bu trisni, presion, ata nuk ju ndërzu. Kanë jetu si musliman, jënë krenu që jënë musliman, kanë vazhdu në ketë islam, në ketë tempo, dhe normalisht kanë vdekë si musliman, por kur nuk kanë mendu me ndru fejnë Allahut Azze o Gjell. Andaj, inni i zëjtu më ljom, unë e sot atë akumë shpubli. Ska seka Allahut sohë, pse bima sabru, kanë bu sohë për shumë, kanë hekë shumë, përshka kë islamit, mirë po kur nuk i ka shku mendja me ndru ketë fejtë Allahut Azze o Gjell, edhe ata jonë humul fejzun. Këta janë ata që kanë me korë sukseset larta, sot para madrisë Allahut Azza u Gjell, përshka kësa obrit, përshka këllodhes që e kanë pasat u një dhe përshka prej trysnive dhe prej petive që i kanë përgjetu në këtë bot nga ju dhe nga të tjere në përgjësi. Meditimi i radhës është, Allahu Azza u Gjell të regon që në të shmëri është të neti ka hmoqën që i dhujtarët me i bo të rysni i manlive, me i nënshmu edhe me bo lajka dhe ajgare me ta. Edhe këto e bojnë ata vesh përshkak i manit që e kanë njerëzit. Andaj, ata vazhdojnë me bo kështu, mirë po do të vjenë momenti që do të ndohë atyre e kundër ta. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall u atë regon atyre që thotë këto të mira që i keni në dunjo, o ju jo musliman, o ju që ju ka mashtru dhe ju ka shëru dunjoja, ka marrë koha, dakike dhe momenti që këto të mira kanë me u këthy juve bumerang, edhe këto të mira kanë me qenë argument kundër juve, nese para madrisa Allahut Azza wa Jall, ku do dilni me dhonë logari para Zotit Gjelle Wala. Gjithashtu, kjo sure, prej meditime ka thunë në moja, është që në mëson që njeriu muslimani duhet me hek nga jeta e tij e përditshme, do thot përqeshjen, nënçmimin e njerëzve. Se kanë erë në ndodhë me bo hegare me dikend, me përqesh edhe me nënçmu pa qëllim të keq, ose me nënçmu dikend që nuk ka fuqi. Andaj, kemi me dhëllë dogari për Allah, a zëllë për njëzë të tijë. Andaj, ndalohet edhe jo musliman me i përqesh, ndalohet edhe jo musliman me i nënçmu. E që kam betit me nëshmu një vla tonë. Andaj mosu bon në dhjimtar i vla o tonët, do të në dhjimtar i shqitanit kundur vla o tonët. Të reqa vreqen, përmisoj gabimi vla o jem, edhe lërëngon nga rruga shqitanit. E jo me shvizurastin, me sulmun gabimi që e bon edhe në gjunajn, edhe një gjithë tjil me bua sebep që me lërëngon nga rruga Allahot Azze o Gjell. Andaj, edukata muslimanit është që ta doj vla oneve ta përkra ta ndimoj. Ndërsa, edukata e munafikinve, e kufarve, i dhujtarve, përgjësi, është që me nënshmu muslimanin, me shtyp, me i bo kurtha, edhe me e përqesh, qof me gjeste, apo dhe me fjal, Allah i në rujt. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall, ka të regu që është hile e i dhujtarve, po dhe munafikve, në këtë dunja që ata e përdorin. Thotë, sulmin e përdorin si vetë mbrojtje. Edhe në vend se vetën ata me korrigju, me përmisu, filloj me i akuzu njerës që janë rrugën e Zotit me devijim, me dalalet, edhe me gjira të shturra, të cilat gjira aspak nuk i përkasi muslimanëve. Por natyra atyra është që me sulmu dhe sulmin e përdoren si vetë mrojtje dhe i etiketojnë, pra muslimanët me devijim, a Allahu Azza wa Jall i kundërshton në gjithet e tilë, nga se Zotit thot, o ma usilu alejhim hafidhin, na su kemi dërgu juve me njetë mbi kryje njerëzve, na su kemi kryu njuve, su kemi urqu juve, me njetë muslimanëve mbi kokë, për të rësye, Allahu Azza wa Jall ka thonë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, in harike ile beleg, ty të konë vetëm, me e përcjell mesazhin, pastaj, llogaria është e Zotit Xhelalu ala,
Andaj, ti nuk ish, ti njerëz me zorë më bu musliman. Asu nuk i nënshmom se s'po bu musliman, se cili ka madhon logari vetë para madhisa Allah të azogjel. Andaj, kur Allahu një gjithë t'il, i ka thonë pejgamberit, atë shkam betët, dhe thot, raport me neve. Andaj, edhe me ju musliman, po edhe me musliman, dhe thot, nuk ban me u përqesh. Gjithashtu, Allahu azogjel, në ka tregu që cilësi e munafikëve, e i dhujtarëve në përgjithësi është, që me i harrut metat e tyre edhe me u marrë me të metat e njerëzve. Na nuk thojmë që ai i cili fal 5 kur namaz është perfekt. Na nuk thojmë që ai që vjen xhami është perfekt. Kemi të meta, po i lumë ai që falet, përkundër të metave që i ka. E tash, falja namazit është argument që ai shpresohet dikur më për mësu. Andaj, Islami nuk thotë që njerëzit janë perfekt, gabojnë. Mirë po, mos u merr me zbulimin e të metave të njerëzve. Mos u haqet ato të meta në shesh, se funja fundit Allahu nuk të ka dërgu ty vëzhgus edhe gjykatës në lidhe me ta. Andaj, cilësia munafikut është që, do thotë, mirët me të metat e njerëzve duke harru vetë vetën. Andaj, e cilit mirët me i kërgju të metat e veta, nuk ka vakë më umor me të metat e tjerëve. Për të asyje, muslimani gjunat e veta, do thotë, i shef, dhe thotë sukur se një kodrë e madhe të metat e veta dhe largohet rrugët për i tyre. Nësa munafiku i shef sukur se një miz e thjesht, vetëm se e lëviz gishtin apo kokën edhe ajo largohet nga trupi i ti. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jalla ka tregu që dhe thotë të gjitha ata të cilët kanë përqesh njerëzit, muslimarët në përgjësi, edhe kanë nëshmu, ka marrë koha dhe momenti kërë drejtësia Allahu Azza wa Jalla do të vjen në pahë dhe në shesh. Dhe ata kanë mu dënu për Allahut Azogjel për shkak se i kanë përqesh edhe kanë bo hegare me ata të cilët i kanë besu Allahut Azogjel, ata të cilët kanë pranu që Zotit tyre me tinë Zotit Gjellewala dhe kanë pranu me tu si robë të Allahut Azogjel, nga se ne edhim që robëria në këtë dunja është e keqe, ama tjesh robëja Allahut Azogjel është prej privilegjeve matë mdhaja që kanë mundësi njerëzit apo kresat e Zotit me bo. Dhe ashtu Allahu Azza wa Jalla në të rekë vrejtjen që anipse dhe dhe je musliman, mirë po ti me ketë iman që e ki, ka mundësi mashtrosh edhe joshës që me bo hilen peshë dhe mati. Dhe kjo aludon që jo që nuk je iman, por që imani jot është i dopt. Dhe përshka këti dopsimi të imanit, shikimi Allahu Azza wa Jalla është bërë të këti izbetë. Dhe nuk lunë rol dhe peshtë madhe për të pengu ty nga rënjene në këtë haram. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla tregon e këtë sure dy llojet njerëzve, el fujjar wal ebrar. Fujjar njerëz të këqi, ebrar njerëz të zgjedhur. Dhe pastaj Allahu tregon edhe realitetin dhe drejtsinë e tij, se ka kanë me shku njerëz të lumtur, të drejt, që kanë jetu me halal, dhe ka kanë me shku njerëzit e shturur. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla tregon që do thot, denimin që ka përgadit për njerëz të shturur, me vetë me qëllim që mja të rekë vrejtin atyre, dhe shpërblimin që ka përgadit për njerëz të mirë, me vetë me qëllim që me josh ata dhe me bo mirë. Andaj, Allahu i ka përgzu besimtarët me shpërblimet të panumër të nesër për ati Gjellewala, dhe i ka përgzu me gjehnem të gjithë idhëtarët të cilët idhëtarë pra bëjnë gjunahe, krenuar me gjunat të tyre, i nënshmoj muslimant edhe normalisht jetojnë, do thot, duke i nënshmu njerëzit, duke u bërë njerëzve padrejtësi nga më të ndryshmet, edhe normalisht do të vjen koha dhe momenti që të gjithë do të dalin para madhisë Allahut Azza wa Jalla për të dhënë llogari, do thotë gjithkush për atë çfarë e ka vepruar. Allahu Azza wa Jalla tregon që çështja e peshëmbajtjes, peshës dhe matjes është çështje jo e lehtë. Andaj nëse arrin njeriu me kalu këtë test, edhe mos më bëu hile, mbeti me shpesë që ki njeri ka me qenë, do thot aji cili ka me qenë i sukseshëm edhe këtë botë edhe botën tjetër. Tha Allahu Azza wa Jalla, wassama rafa'aha wa wada'a al-mizan. Allahu e ka ngritë qiellin dhe ka vendosur peshorët e drejta. Alla tataghaw fi al-mizan. Mos bëni hile në peshore, wan qimul wazna bil qist wa la tukhsul al-mizan. Dhe ku të matni me drejtësi edhe mos bëni hile, do thot që i aludon që me njerëzit e keni obligim, do thot me qenë të tillë,
edhe nëse muslimani e ka tregtari për ballë ti, jo musliman, mirë po me gjithat nuk guxon një gjë e tillë, do thot, apo besimi i tillë që me qëty tyje, me bohile, edhe me bohile dhe me e trahtu ata në me biznis. Andaj nuk lejua që me lecu apo me bo lecim këtë qeshje me marë si të thjesht, por me marë si gjërë madhore dhe me u largu prej saj. Gjithashtu një herit një gjë e tillë është që Allahu të regon që kjo është thyrje e besatimit me njerëzit, nga se ti ki bo, dhe thot, ki marë besim për atyve. Ata të besojnë ty, dhe kjo hilën për shmatje, jep me kuptu që ti nuk kia i cili mam premtimet edhe besimet, dhe jep me kuptu që ti i them premtimet, para mëndoni në qeshe të e thjeshtë në këtë bot, e tash ku gjenë në qeshe madhore, dhe thot, njëri u mundet me bo edhe shërë edhe më të madhë. Gjithashtu, Allahu prej ursive që e ka ndalu, dhe thot, hilën për shmatje, për shkak se një gjë e tillë e ul vlerën e biznesit, e humb besimin e njerëzve në biznes të ndërsjellët dhe ekonominë, do thotë e çet për tokën, nga se ai që bën hile, do thotë ai, do thotë e prish rendin e tregtisë, rendin e biznesit, andaj si ka mundsi njeriu do thotë i cili më bën një gjë e tillë, nga se kjo i bjen kanë thonë ulemaja, ti po don edhe po tenton me çdo kush me ia marr parën me zor njerëzve. Edhe një gjë e tillë nuk i mund si me bëu hapsazi, edhe bën me hile, me tradhti dhe me mashtrim, duke bërë hile në peshë edhe matje. Kjo është njësi sikurse me fut dorën në xhepin e tij pa të vrejtur ai fare, edhe ti me nxjerr parat edhe me ia marr atij Allahun e ruaj. Gjithashtu njëri do thotë bën hile në çdo aspekt, dhe hile më e keqe është hile në abdes, hile në falën e namazit Allahun e ruaj. Dhe njerëzit i shtim e bon hile në këto aspekte, vetëm ai cili nuk beson të gjykimit, apo vetëm ai cili ka shybe dhe dyshim në gjërat e tilla. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall prej dobive është se ditën e gjykimit të gjithë që kanë bërë hilen e peshmatje nuk ka me shpëtu asnjë pa dhënë për llogari për Allahut Azza wa Jall, nga se një gjë e tillë llogaritet vjedhje. Edhe ki mund të ndonë për Allahut Azza wa Jall për këtë vjedhje që ja ke bërë vllahut tont, apo ja ke bua ati që do thot nuk është i fes tonë dhe asë nuk e ki, do thot prej familjes tonë dhe. Allahu gjithashtu në këtë sure në të regon që pi shkaqeve të shkatrimit të popujve, pi shkaqeve të humbjës së bereqetit, është hile të cilat hile i boj njerëzit në peshmatje. Hile të cilat i boj njerëzit raport me një tjetrin. Kjo është bela e madhe. Dhe kjo bela nuk regulohet ndryshe, para regullu njerëzit vetëtën e tyre. Inna Allahe, la ju gajru ma bi kaumin, hatta ju gajru ma bi enfusim. Ka thonë Allah në surën Ar-Ra'd, Allah nuk e ndron gjenjen e një populli, dhe i sa ata të munduan me ndru gjenjen e tyre. Gjenjen e tyre. Për të arsye, Allahu Azza wa Jall ka të regu që, Allahu është Zot i të gjithve. Ani pse ata bojnë shirkë, po qaj Zot i jotë edhe atyve ka me të marë ty llogari si musliman. Pse ki e ki mashtru këti idhëtor? Pse ki hin hak? Për shirkun, për kufrin, unë e dënoj. Ama ti i ki hin hak tine, dhe tash dhe thot ajta merë hakun ton, Allah i nërujt. Allah vazhullë kanë thonë, djetarët e ka sek punën e gjithë gjykimit, si dita e kiametit për disa arsye. E para është, për shkak se njerëzit quhën prej varëve, rinjallën edhe dalin për amadrisë së Allah azhullë. Kjo me urzën e Zotit Gjellewa Ala. E dyta ka thunë e moja, është shuj dyta gjykimit këtë formë, për shkak se është dit e drejtsis dhe logaris. Unë dha ullë më vazin e lëkista li jemu me lëkijameti, fele ato dhe le më nëfësun shëj e. Na kemi me vendos për shoje ditën gjykimit, fele ato dhe le më nëfësun shëj e. Dhe kërkujt nuk kemi bu pa drejtsit dhe zhërës. Allah vazhë qëllë. E treta është se në këtë dit dalin dëshmitarët në shesh për të dëshmu për ose kundër ty, likura jote, gjymtyrët e trupit, toka, melejket, Allahu Azza wa Jall. S'ki ka me ikë melejket. Allahu thot, inna lëna nësuru rusulëna wa lëdhina amenu fil hajatit dunja. Na kena me ndimu pejgamberin Allahu dhe ata të zetë kanë shku si pas rrugës pejgamberit Allahu në ditën kur do të vinë dëshmit sa ki punu mirë apo ki punu keq, Allahi në rujt. Allahu Azza wa Jall ka të regu që na duhet më përpjek, na duhet me bu mundin, me qenë të drejt. Por nëse eventualisht
ka problem varga se cilën nuk e kemi identifiku me na ikni lëshim. Allahu nuk na merr llogari nesër para ti, ndiku do të mbahen para ti ditën e gjykimit. Dhe ashtu jep me kuptu që tregtia është halal. Wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Tregtia është pjesë e jetës. Është halal. Po çdo kënd është e lejuar. Mi ajo që çertuat dhe që do donë ndërmuat njeriu për të është, do thot, hile të cilat njerëzit i bojnë në tregti, do thot, me një tjetrin. Gjithashtu, kanë thonë dietarët që Allahu Azogjel ka cek në këtsure gjithashtu se ata të cilat, do thot, bojnë ma shumë hile, jënë ata të cilat, do thot, imani i tyre nuk ka vendos, do thot, gjurëm edhe rrejnë të thjela, për të syja ta joshën nga dunjoja edhe joshën, do thot, nga dashuria për të pasuruar dhe pastaj Allahu Azhajal tregon se këta njerëz do thot do dënuan nëse për Allahu Azhajal me dënime nga më të ndryshmet dhe do të futen në xhenem në një vend të errët të frikshëm dhe aty do të kenë emrat e tyre të regjistruar në librin e Sijjin edhe do të jenë libër kur do të regjistrohen emrat e fuxhorëve njerëzve të shturur të pabesim Allahu na rujt elusim Allahun që Allahu të bëjt rektarët tonë të sukseshëm, e lusë në duhetën që të mos bëjmë hile në asnjë aspekt, qoftë raport me Zotin, namaz, agjërim, sadaka, zakat, qoftë edhe raport me njerëzit. Allah në mundësof me dojlë faqebar para ti, dhe në mundësof që t'jemi faqebar dhe raporte me njerëzit. Dhe një takimin arshëm, ju dëshojë së fyrë të kënë që më dhe agjërim të pranun. Zotit dhe mësë miru, alhamdulillah.